Opinionisti Meridian Ramçaj zbulon arsyen e vërtet të ndarjes së Teas dhe Beartit. Mbrëmjen e djeshme, opinionisti Meridian Ramçaj ka zbuluar diçka që nuk e dinim për Beartin. Ky i fundit ka krijuar një llogari në një faqe për të rritur e quajtur OnlyFans. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në këtë platform, njerëzit publikojnë foto provokuese që nuk mund të postohen në rrjetet e tjera sociale, dhe të tjerë mund të abonohen për të parë imazhet kundrejt një pagese. Meqense më keni pyetur shumë herë për Tean dhe Beartin, se çfarë mendoj? Po normale që do ndahen, pasi ka punë tjetri, ama Kosovë-Shqipëri nuk shërbejmë, ka shkruar Meridiani. Thank you.